Shlemu. Ma biti gazit iku, shive. Na. Po sa biseda kam dash me bo, as bët fjas lemu, e ka da me e gazin, që gurë nominim. E deri sa të vi ora nominim, da is lemu me bo, as i biseda, si gjese e ka da. Po ke, po ti s'ke që pun kaq i rishti. Kaq kosë të kam përqafuar njërë. E kësë puta këtë, zë gjin. Nuk i të rejtë fërmë në si, ikë më përqafo. Ikë më. Edhe nga rruga, ikë.